Edicioni i këtij viti i kompeticionit Miss Germany ishte shumë ndryshe nga herët e tjera dhe me plot surpriza. 35-vjeçaria Leonie von Haas u kurorëzua si mbretëreshë e bukurisë gjermane. Ajo ishte konkurrentja më e madhe në moshë dhe një mama single, por kjo nuk e pengoi si përmarrësen që të merrte pjesë. Për herë të parë në historinë e konkursit të bukurisë nuk pati sfilata me bikini. Dhe përzjedhja e misit u bën nga një juri vetëm me gra. 35-vjeçarja në poshtë në treshën finaliste, Miss Bavari 22 vjeç dhe Miss Hamburgu 23 vjeç.